Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Përshëndetje të dashur dëgjues dhe shikues të nderuar të radio-televizionit online Drita e Kuranit. E nisim temën e ditës së sotme duke falendëruar Allahun e Madhëruar, i cili është një dhe vetëm, as ka lindur kënd, as nuk është i lindur prej kujt, dhe as kush në gjithësi nuk është i barabartë me Allahun. Paqja, bekimet dhe mëshira e Allahut qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë pasuesit e rrugës së tij deri ditën e fundit. Paqja, bekimet dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të gjithë të dërguarit e tij që qoftë i lavdëruar. Shikues dhe dëgjues të nderuar, ju përshëndes në përshëndetjen e bukur të Islamit, përshëndetjen e paqes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Tema për të cilën kam menduar të trajtoj sot ka të bëjë pikërisht me justifikimet dhe mbulimin e gjunave, por kjo është një sëmundje e përgjithshme. Rreziku që sjell justifikimi dhe mbulimi i gjunave është i madh, për cilën do të na flasin ajetet e Kuranit Kerim, ku diskutojnë rreth kësaj teme. Por le të bëjmë një hyrje si fillim se përse njerëzit justifikohen dhe i mbulojnë gjunat e tyre, çfarë i shtyn drejt asaj dhe çfarë shkaktojnë më pas këto justifikime dhe mbulimeve të gjunahëve. Sado i madh të jetë gjunahu, nuk është kurrë më madh se sa përpjekja për ta justifikuar apo për ta mbuluar atë. Pasi ai që pranon gjunahun zakonisht i kthehet pendesës, por fatkeqësia më e madhe fillon kur gjunahtari nis e justifikon dhe i vesh me natyrë normaliteti gjunahet e tij. Kështu ajo vetëm që e mbyll derën e pendesës, por e shtyn veten akoma më shumë drejt ushtrimit të gjunahut. Ky lloj justifikimi ndodh ndonjëherë me qëllimin e mbrojtjes së vetes dhe të nderit të tij për të shmangur nga demaskimi apo fëlliqja. Më keqja e të gjithave është kur mashtron nëpërmjet kësaj personalitetin e tij me qenien e qenit i pafajshëm apo duke e mbuluar atë, pra pikërisht gjunahun. Ky lloj justifikimi nuk është diçka e re për njeriu, pasi atë mund ta takojmë dhe ta gjejmë të ngjashëm edhe të përgjatë gjithë historisë së njerëzimit. Sa shumë kriminal përgjatë gjithë historisë kanë mbuluar krimet e tyre, duke mashtruar vetveten me justifikime qesharake, të cilat e shqyrsin mendin e njeriu në huti e në habi. Duke qenë se Kurani famëlart ka për qëllim të edukoj dhe të ndërtoj njëriun pozitiv, i kuron sërish qështet e kësaj natyre, si që tregohet në një pjesë të madhe të ajeteve të Kuranit Kerim. Po t'i kthehemi historisë islame dhe ngjarjeve që ka ndodhur që në kohën e profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, do të shohim se si ata që kishin besim të dobët e justifikonin veten e tyre në gjëra nga më të ndryshme dhe ndoshta më qesharakët për të qenë në krah të profetit apo në krah të së vërtetës. Këto lloj justifikimi është i përshkruan bukur ky ajet kuranor ku Allahu i madhëruar thot Bismillahirrahmanirrahim. Do të të thonë ty arabët e shkretëtirës, të cilet ngeren pas jush. Ne ishim të zënë me bagëtit dhe familje tona, prandaj lutë ju Allah që të na falë ne. Ata thonë me gjuhën e tyre atë që nuk e kanë në zemrat e tyre. Këtë jetë kuranore gjenë në surën Fet, pikërisht në ajetin 11. Ata nuk ishin të sinqert as në pendimin e tyre. Allah i madhëruar të urdhëron profetin Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, duke thënë sërish në këtë ajet, kontoju atyre o i dërguar. Thuaju, kush mund të pengoj Allahun nda jush, nëse i kërkon t'ju godas ose nëse sënon t'ju bëjnë do jetë mirë, Allahu e di atë që bëni ju, është pjesa tjetër e ajetit të surës Fet, pikërisht e ajetit 11. Allahu nuk e ka as pak të vështirë t'ju godas ju me të gjitha llojet e fatkeqësive apo të vuajtjeve, edhe nëse ju do të qëndroni aty ku pretendoni se jeni të sigurt, pranë familjeve dhe fëmijëve tuaj, ashtu siç nuk e ka të vështirë t'ju marrë në mbrojtjen e tij. Nëse jeta juaj do të cilohet prej kundërshtarëve, edhe sikur të jeni në vendet e tyre, ku ata janë më të fuqishëm.
ignoranța juaj, që ajo që ju shtyn ju të imaginoni dhe të besoni në këtë formë të gabuar. Është vërtet se Allahu i Madhuar thot, Allahu e di atë që dhoni ju. Për më tepër, Allahu është i mirë informuar rreth të fshetave dhe qëllimeve tuaja dhe sa i e di nëse mirë ose se këto hile rëdhi janë sajesa justifikime të rësisht të pavërteta. E realiteti është që ju jeni të pavendosur dhe e keni besimin të dobët. Të gjitha këto justifikime të kota nuk mund t'i përdorni për të mashtruar Allahun dhe ato nuk mund të shmangin nga ndëshkimi kursesi. Tani të dashur shikues dhe dëgjues të nderuar, do të përmendim disa pika se si justifikoheshin arabët i dhujtar në kohën e profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij. Por ato lloj justifikimesh ne i gjejmë edhe sot gjatë gjithë historisë së njerëzimit, të pranishme edhe në ditët tona, ku njerëzit vazhdojnë të justifikohen me lloj-lloj për të mbuluar gjunahet të tyre, por edhe tek brezat të ardhshëm do të jetë kjo, pasi njeriu dështimet, lëndimet, mosuksesin e shumë gjëra që nuk arrin të realizojnë në jetën e tij, e justifikon veten duke ia veshur ato traditave të parëve të tyre apo njerëzve që rëthojnë. Por nuk duhet të harrojmë se asgjë nga këto justifikime nuk na shfaqson para Zotit të gjithësisë, pasi Zoti është informuar për gjithçka që bëjmë. Këto pika të mbështetura në ajetet e Kuranit Kerim vlejnë për të gjithë ne, se justifikimi nuk është zgjidhja e duhur e problemeve tona. Do ta nisim me pikën e parë. Për të dhënë të drejtë politeizmit dhe idhujtarisë së tyre, arabët idhujtar justifikoheshin shpesh me historitë të paleve të tyre, duke thënë kështu si që përshkruan ky ajet kuranor. Ne i gjetëm babalarët tanë me këto tradita, kështu që edhe ne do të vazhdojmë të ndjekim tradita që trashëguam prej tyre. Lexojmë në surën Zuhuruf në ajetin 23. Ata justifikohen gjithashtu duke paraqitur gjendjen si kur të ishin në ndrysninë e një detyrimi dhe thonë, po të dëshironte Allahu, asë ne dhe asë babalarët tanë nuk do të ishin prej dhujtareve. Lexojmë në surën En'am në ajetin 128. Pika 2. Disa besim dobët vinë ndonjëherë te profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, për të justifikuar mos dalin në luftë, duke thënë se shtëpitë e tyre ishin të pambrojtura. Një grup nga ata i kërkoi leje të dërguarit të Allahut, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, duke thënë: "Në të vërtetë, shtëpitë tona janë të pambrojtura." Por ato nuk ishin të pambrojtura, ata donin vetëm të iknin. Lexojmë në surën Ahzab në ajetin 13. Pika 3. Ndoshta janë të justifikuar duke thënë se ishin të zënë me punët, parat, familjet dhe gratë të tyre, vetëm për të shmangur bindjes ndaj urdhëresave të Allahut dhe të dërguarit të tij, siç u paraqit në ajet. Pika 4. Shejtani i mallkuar e justifikoi mbrojtjen dhe mosbindjen e tij ndaj Allahut të madhëruar, duke bërë një krahasim të rësisht të gabuar kur tha: "Unë jam më i mirë se ai njeriu, pasi mua më krijoi prej zjarrit, ndërsa ti e ke krijuar prej balte." Do të lexojmë në surën Araf në ajetin 12. Pra, kjo është tjetër lloj justifikimi. Dhe pika e 5 u ka përmbledhur sot për çështjen e justifikimit, është të bëjë me kohën e ignorancës, pra në kohën e padituritë, ata përpiqeshin gjithashtu të justifikonin për vrasjen e vajzave të përsalindura, duke thënë: "Kemi frikë se mos në kohë lufte do t'i kapin vajzat tona robina, kështu për të mbrojtur nderin e tyre, ne i varrosim ato." Herë të tjera janë justifikuar duke thënë se varfëria dhe pamundësia për t'i ushqyer është arsyeja e vrasjes së tyre, ashtu siç është përmendur në surën Isra, pikërisht në ajetin 31 dhe në surat të tjera të Kuranit Kerim. Po ashtu të disa ajete të tjera, vërejmë se si kriminelet justifikohen me parinë e tyre, duke pretenduar se nuk mund t'i kundërshtojnë urdhrat e tyre. Dhe këtë e paraqet një bukur kjo ajet kuranor, ku Allahu i Madhëruar thotë: "Ata thonë: Zoti ynë, ne u bindëm urdhrave që na dhanë të mëdhenjtë tanë dhe paria jonë.
ndaj janë ata që na shtrydhin rrugës së humbur. Lexojmë në surën Azab në ajetin 67. Përfundimisht, sëmundja justifikimit të gjunahave ka për masa shumë të mëdha dhe ka prekur njerëzit e thjesht dhe të tjerët. Rreziku i madh i saj konsiston në faktin se ajo i mbyll dyert e korrigjimit të kthesës nga rruga e gabuar. Ndodh gjithashtu që ajo t'i jap realitetit të gjunahqarëve një tjetër orientim. Janë të shumtë njerëzit që frikën e justifikojnë me të qenit i kujdesshëm. Kujdesin e justifikojnë duke thënë se është në siguri për jetën dhe për të ardhmen. Aventurën e justifikojnë me guximin. Dobësinë e justifikojnë me turpin. Neglizhencën e justifikojnë me asketizmin. Kryerjen e haramit e justifikojnë me dredhitë e ligjshme. Largimin nga përgjegjësitë e justifikojnë duke thënë se nuk është vendosur ende për këtë çështje. Dembelizmin dhe shpërdorimin e justifikojnë me vendimin dhe përcaktimin e Allahut. Kjo është mënyra me të cilin njeriu i ia mbyll vetes dyert e shpëtimit. Edhe pse secili prej këtyre kuptimeve që ne përmendëm mund të jetë i saktë dhe i përshtatshëm në raste dhe situata të caktuara, këto kuptime u shmangen dhe u përdoren përsëprapsi. Sepse sa shumë njerëz dhe shoqëri njerëzore, familje dhe individ kanë vuajtur janë dëmtuar prej interpretimeve të tilla. Nga e gjithë kjo që përmendëm deri më tani, kuptojmë se shkaku i formimit të këtyre cilësive është mungesa e besimit, pasi në Kur'anin Kerim, Allahu i Madhëruar thot, kush nuk beson në Allahun dhe në të dërguarin e tij, ta di se ne kemi përgatitur për mohuesit një zjarr flakërues, lexojmë në surën Fet në ajetin 13. Ndërsa në ajetin 14 po të kësaj surje, Allahu i Madhëruar tregon për mundësinë që ai ka përgatitur për të ndëshkuar mosbesimtarët dhe hipokritët ku thotë: i Allahut është pushteti i qiellit dhe i tokës. Ai fal këtë doj e dënon këtë doj. Allahu është falës i madh dhe mëshirëplot. Por përpara një tjetër këndvështrim nga ky ajet kuranor, është një tjetër fakt që tërheq vëmendjen, është çështja e falës që përmendet në ajetin 14 të surës Fet, që në këtë rast përmendet pra falja përpara ndëshkimit. Sikurse kemi në fund të ajetit rëndësinë që jepet faljes dhe mëshirës së Allahut të Madhëruar. Kjo është për arsye se të gjitha kërcënimet në këtë rast kanë qëllime edukative për njeriu. Një mënyrë e mirë edukative e bën të qëndrueshme që rruga e kthimit prej gjunaheve të jetë hapur për gjunahtarët dhe jobesimtarët, pasi në themel të shumë prej këtyre sjelljeve negative qëndron ignoranca dhe mungesa e dijes. Për këtë arsye, duhet të përcillet shpresë dhe falje, edhe për njerëz të kësaj kategorie, ku nëpërmjet lutjes dhe kërkimit të faljes, t'i kthehen rrugës së drejtë të Allahut të Madhëruar. Lutim Allahun të Madhëruar të na marrë në mbrojtjen e tij prej këtyre fatkeqësive të mëdha. Pra të qëndor nga justifikimi për të mbuluar gjunahet, por le të jemi konshient për atë që bëjmë, dhe t'i vend kushte vetës apo rregulla që gjithmonë të jemi të drejtë me veten për qind të drejtë edhe me tjerët. Tu kemi përfunduar të tentin ditës së sotme të dashur shikues dhe dëgjues të nderuar. Shpresoj vërtet që të kemi përcjellë informacion të mirë për të mos qenë justifikues për të ngjecën fajin të tjerëve, por gjithçka ato që bën ta mbaj përgjegjësinë vet dhe t'i japim shkëzat ton për të ecur më përpara dhe të justifikohemi dhe të lejmë punët mangut duke pretenduar se Zoti nuk na sheh. Zoti na sheh në çdo aspekt, në çdo këndvështrim, qoftë edhe në qëllimet tona të brendshme, Zoti është pranishëm kudo. Kështu që përpiqeni të besoni dhe të jeni konscient për ato që veproni dhe bëni. Dami së bashku përshëndetjen e bukur të Islamit. Edhe sot assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja negative dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Minuta kofshin.